Guys, si ju kam? Unë u nisa për te studio e fermës dhe do shihemi pas pak. Edhe mezi po pres. Po mendoja që me qëtë se sot një spektakli dhe shumë nga ata që më kanë shkruar kanë treguar se do të mblidhen me familjarët e tyre në për shtëpi edhe do ta shikojnë në familje, do ta shikojnë pra shumë persona bashk, me miq të tjerë. Do doja që t'ju shpërbleja në një formë, me aq sa mundem unë, duke ju ofruar tani nga ora 20 deri në orën 22 çdo gjë të Banas me 50%. Gjysmën e keni nga unë sot. Kështu që nëse do të bëni çfarë do lloj porosie për të ngrënë sonte, gjatë fermës do më duket sikur jemi në tavolinë bashkë. Delivery nga ora 8 deri në orën 10. Shihemi pas pak. Guys, si ju kam? Unë u nisa për te studio e fermës dhe do shihemi pas pak. Edhe mezi po pres. Po mendoja që me qëtë se sot një spektakli dhe shumë nga ata që më kanë shkruar kanë treguar se do të mblidhen me familjarët e tyre në për shtëpi edhe do ta shikojnë në familje, do ta shikojnë pra shumë persona bashk, me miq të tjerë. Do doja që t'ju shpërbleja në një formë, me aq sa mundem unë, duke ju ofruar tani nga ora 20 deri në orën 22 çdo gjë të Banas me 50%. Gjysmën e keni nga unë sot. Kështu që nëse do të bëni çfarë do lloj porosie për të ngrënë sonte, gjatë fermës do më duket sikur jemi në tavolinë bashkë. Delivery nga ora 8 deri në orën 10. Shihemi pas pak.